Bashkitë ende nuk janë gati për të aplikuar metodologjinë e re të llogaritjes për taksën e pronës. Ministri i Financave dhe Ekonomisë Arben Ahmetaj ka theksuar se ky vit do të jetë një periudhë tranzitore në mënyrë që më 1 janar 2019 të filloj aplikimi i plot. Metodologjia e re hyri në fushim më 1 prill dhe pse nuk ishte gati kadastra fiskale. Dhe do të japim më shumë mundësi njësi vendore, pra qeverisjes vendore, që të ketë një kontrol më të mirë mbi teritorin, të ketë mbledhje taksash më transparente dhe jo në mënyrë si që referohemi a forfe. Periuda 2018 është një periudhë tranzitore që i lejon njësive vendore të përgatiten më mirë në mënyrë që në 1 janar të 2019-ës të gjitha njësit vendore të aplikojnë taksën e pronës në bazë të vlerës. 1 janari është limiti i fundit, 2018-a është përdorur si periudhë tranzitore dhe me kërkesë të vetë qeverive vendore për të përgatitur dhe për ta provuar metodologjinë në një periudhë tranzitore prej 6-9 muaj. Nga ana tjetër ende mbetet e paqartë se si do të funksionojë faturimi i qytetarëve, nëse do të mbledhen disa muaj bashkë apo do të vijohet në mënyrën e vjetër të llogaritjes, derisa secila nga bashkitë jetë gati për të aplikuar metodologjinë e re.